Ndonë së rrisit të shiut gjatë ditës e sotme kanë qenë më të pakta, disa banorë të lagjes nr. 13, ose si që njët zona e plajit, në rrugën Pavarësia, kanë betur të izoluar pasi ujë ka blokuar hyrje në palatit dhe shtëpive private që ndodhe në këtë si përfaqe. Ata të regojnë se njëta situatë për sëritet së erë që bje shi, dhe se kjo problematik i ka shoqëruar prej rreth 20 vitesh. Banorët thonë se kanë të sëmurë në shtëpi që në këto kushte kanë të pamundur të shkojnë për të marrë shërbimin mjekësor. Ata kërkojnë ndihmë për heqjen e ujit pasi kanë mbetur të izoluar. Kërkesa e tyre është zgjidhja e këtij problemi nga institucionet përgjegjëse. Problemi jonë është ka vite me radhë që sa herë të bin shi, që ndryshon moti kesh, ne bllokohemi me ujë. Po Bashkia nuk na ka zgjidhur problem. Kërkojmë që të morin masa se i kemi edhe materialet, i kemi në përgarë dhe plët materialet, është problemi pas gjithur, ne kemi ngjel. Do të regullojmë, po faktikisht nuk ka gjahë, dhe sa nuk kemi zgjedhje. Sa vite ka kjoj problem? Ka, qësh në 2003-shin, 2003-shin e dhe sa të vazhdojnë kjo gjenje. Nuk kena gjithë, e kom matur, e kom përshu 400 metra, ka dojnë për me bo vetë, po s'ka, nuk kena mundësi, duhet me shu, duhet investim ma. Duhet 10 milion për me shuë me mjëllë gërardet komplet për të zhjetë këtë problem. Nuk imi zhjetë me shteti. Edhe këtu e 20 vjetë gjithë kjo punë kështu bënetë. Unë jam me fëmi invalida. Burin e kam edhe burin të sëmurë. Edhe unë kësaj punë nuk e dajë. Kam kërkuar, kam bën kërkesa, kemi bën të gjitha, nuk në zgjidhur asë një problem, asë një fare. Na kanë thënë që e ka vetëm aji pronari që e ka bën palatin, që e ka bën mbi kolektor. Tani neve duam ta dimë pse aji e ka bën mbi kolektor edhe neve na ka shitu shpinë, e kemi ble shpinë sa na ka thënë aji edhe krejtë gjitha. Mo garaj dhe këte au kishë janë di plaçka këtu në garaj tani, janë prishu krom letë gjitha, tani unë do t'i marë, do t'i jetë poshtë ato, krejtë gjitha. Në qosë ata nuk e zidin pasar, unë do t'i jetë dhe në gjyqë ata. Këtë gjithë qeverinë, se unë morë të gjithë ata edhe diramën bile, edhe diramën që të vikë të kontrolloj këtu, s'na japin asë përgjigje hiqë fare, nuk na japin asë përgjigje. Situata e krijuar në këtë zonë nuk është vetëm në Durrës, e njëta problematikë vjet re edhe në lagjet e tjera të qytetit bregdetar.